Mir serde teknen o vizit Breti mu aj vetë viti Ti e për ne më shire Allahun Kederën e hapur në shpita vëllahun بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى فالندريمة دل أفدريمة تاكوين الله تمدروار أتى فالندريم دل وتم بريتي فالي مشير وذزيم دل جدو بغاتي نية نكسا دنيوية وتم الله تمدروار يكركم نركاة باشا دل بكيمة الله تشوفشين بنيريون مداشر زمرا فتونا Bi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të pastër dhe të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe fisnik, dhe mbi gjithë ata njerëz të cilët përpiqen që jetën e kësaj dynjoje ta kalojnë duke ndjekur shembullin më të mirë të njerëzimit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Takohemi sërish në ciklin e ligjëratave ditë të numëruara në kanalin televiziv Top Estrada. Për diskutuar dhe për dhënë porosi të cilët porosi në nevojitë neve që ti kemi parasysh në veçanti gjatë këti muaj të bekuar të Ramazanit. Muaj bekuar i Ramazanit shikues të ndëruar, ndryshe sikur se kanë cilësuar dietarët islam, njihet edhe si tregu ose sezona e fitimit, sezona e tregtarve, po jo tregtarve të dunjas, sepse e dim shumë mirë që njetën e kësaj dunjoje ka shumë njerëz, ka shumë tregtar të cilët i presin sezona të ndryshme për të fituar diç nga jeta materiale në jetën e kësaj dunjaje. Njëjtë sikurse që ka sezona për tregtarët e dunjas, Allahu i madhruar këtë muaj të begat e ka cilësuar dhe e ka bërë një sezon për tregtarët e ahiretit, ata të cilët synojnë faljen e Allahut, për ata njerëz që duan të arrijnë kënaqësinë e Allahut. Për ata njerëz që kërkojnë afërsinë me Allahun subhanahu wa taala. Andaj në këtë ligjërat dua të përmend diçka shumë të veçantë. Ajo që quhet nevoja e njeriu për pendim, për kërkim falje. Jemi në muajin e bekuar të Ramazanit ku rrethanat janë më të mundshme që një njeri, një musliman t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala. Andaj prej gjërave që besimtari duhet ta kalojë këtë muaj dhe prej gjërave që besimtari duhet vazhdimisht ta ketë në mendjen e tij prezente është se si të arrijë që t'i kthehet Allahut subhanahu wa taala me tawbe dhe me pendim. Kanë thënë dietarët islam, "Et tawbatu ibadatun adhimatun." Pendimi tek Allahu, pra ajo që ne e njohim si tawbja, është një ibadet madhështor, min ibadatil qalb, prej adhurimeve të zemrës. Pra pendimi, tawbja, është një ibadet, është një adhurim prej adhurimeve të zemrës. Wal jawarih, dhe është prej adhurimeve të gjymtyrve. Wa hiya wajibatun ala kulli muslimin. Dhe ky pendim, pra kërkimi faljes, kthimi tek Allahu subhanahu wa taala, është për obligim dhe është farz për çdo besimtar që vazhdimisht i pendohet Allahut subhanahu wa taala për gjunahet, lëshimet dhe mangësitë që ai ka si njeri dhe si krijesë, i cili vazhdimisht i bën gjuna Allahut subhanahu wa taala. E Allahu për këtë na ka urdhëruar edhe në Kur'an në surën Nur në ajetin 31 ku Allahu i madhruar na drejtohet duke thënë: "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minun la'allakum tuflihun." Dhe pendohuni gjithë ju tek Allahu i madhruar, o ju besimtar, pse? La'allakum tuflihun. Mbase ky pendim, ky kthim i Allah, ky kthim tek Allahu i madhruar do të bëhet shkak që ju të shpëtoni, jo vetëm dunjan tjetër kur dilni para Allahut të madhruar, po pendimi është shkak dhe është sebeb që njeriu të shpëtoj edhe në jetën e kësaj dunjoje, të shpëtoj nga fatkeqësitë të ndryshme, të shpëtoj nga brengat dhe mërziat që zakonisht njeriu mund të kaplohet në jetën e kësaj dunjoje. Pastaj të ndëruar shikues, ne e dim se prej mashtrimeve më të mëdhaja që shajtani ja bën njeriu gjatë kryerjes së veprave të këqija, gjatë kryerjes së gjunaheve, është pikrisht fakti që ai ja bën sikur se do të jetoj gjithmonë dhe do të jetë i përhershëm në jetën e kësaj dynjoje duke e neglizhuar pendimin. Andaj Allahu i madhruar thotë: "Sabiqu ila maghfirati min rabbikum." Nxitoni o ju njerëz, vraponi në kërkimin e faljes tek Zoti juaj. "Wa jannatin arduha ka ardi as-samai wal ard u'iddat lil ladhina amanu billahi wa rusuli."
dhe vraponi dhe nxitoni drejt një xheneti, gjërsia e cilit është sa toka dhe qielli, për kë është përgatit ky xhenet? Thot Allahu u iddet lil ladhina amanu, e që është përgatit për ata cilët e besojnë Allahun. Është përgatit pra ky xhenet për mua dhe për ty vëlla dhe motër e nderuar, ne cilët amanu billahi wa rusuli, ne cilët kemi besuar Allahun hak, një të vetëm, ne cilët kemi dëshmuar la ilaha illallah, se nuk meriton të adhurohet me të drejt askush tjetër pos Allahu të madhruar, dhe ne cilët kemi besuar si pejgamber Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E Allahu thot dhalike fadlullah, kjo është mirësi prej mirësive të Allahut, yutihi men yasha, e Allahu këtë mirësi ja jep kujt të do. Wallahu dhul fadli l'adhim, e Allahu është pronari i begative dhe i mirësive të mëdhaja. Andaj Allahu i madhruar thot sabiku, nxitoni për të kërkuar falje tek Allahu, nxitoni o ju njerëz që t'i bëni tëube dhe të ktheheni tek Allahu i madhruar, sepse pikrisht ky nxitim dhe ky kërkim falje dhe kjo tëube do të bëhet sebeb që ju përfundimin ta keni aty ku nuk ka mërzia dhe nuk ka brenga, në fundin ose në vendbanimin e përjetshëm ku kënaqësit dhe mirësit janë të pafundshme, e ajo është gjenneti Allahut, gjërsia e cilit është sa toka dhe qieli. E Allahu i madhruar thot dhalike fadlullah, pa dyshim se kjo është begati dhe mirësi prej Allahut, jo vetëm gjenneti, po edhe këthimi tek Allahu, pendimi tek Allahu, fjala yte estagfirullah, o Allah, kërkoj falje për gjunahet e mia, edhe kjo është begati prej begative të Allahut, sepse vallahi ne pa ndihmën e Allahut, ne pa lejen e Allahut, nuk kemi mundësi që t'i kthehemi Allahut të madhruar. Në qoftë se Allahu nuk u bën të mundshme gjuhëve tona që të thonë estagfirullah, në qoftë se Allahu nuk u bën të mundshme gjuhëve tona që të thonë elhamdulillah, në qoftë se Allahu nuk u bën të mundshme gjuhëve tona që ta përmendin Allahun e të kthehen tek Allahu, ne si njerëz jemi të dobët, ne jemi njerëz që vazhdimisht i bëjmë gjuna Allahut, dhe Allahu i madhruar, i gjithdituri, duke e ditur dhe duke qenë hollësisht në dijeni për krijesën njerëse është qenie që bën gabime dhe bën vazhdimisht gabime ndaj Allahut subhanahu wa taala, na ka bërë të mundshme që ne të kemi vazhdimisht të hapur derën e pendimit. Andaj Allahu i madhruar, siç përmendëm më herët në shumë ajete, thotë o ju njerëz, pendohuni tek Allahu, watubu ila Allahu, dhe kthehuni tek Allahu i madhruar. Në këtë ajet që sapo e përmendëm, sabiku ila maghfirati min rabbikum, nxitoni dhe vraponi drejt kërkimit të faljes tek Allahu i madhruar. Allahu i madhruar e di se ne jemi krijesa gjunahqar. Allahu i madhruar e di se ne kemi shumë mangësi dhe jemi njerëz të cilët shpesh herë harrojmë dhe i bëjmë mëkat Allahut subhanahu wa taala. Madje duke na treguar për natyrën tonë në një hadith kutsi, Allahu i madhruar ju drejtohet gjithë robërve duke ju thonë, ja ibadi, o ju robrit e mi, innekum tuhtiune bil lejli wa nëhar, ju me të vërtet i boni gjuna Allahut gjatë ditës edhe natës. Po vallahi, shikues të ndëruar, ne jemi njerëz dhe gjithë se cili prej nesh jemi dëshmitar të kësaj që Allahu na njofton në këtë hadith kutsi. Ne jemi njerëz që i bëjmë gjuna Allahut gjatë ditës dhe gjatë natës. Mirë po Allahu i madhruar, shikoni se çfarë thot në vazhdim e këtij hadithi. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ndërkaq un, pra Allahu i madhruar, i fal thot të gjitha mëkatet. Çfarë kërkohet nga ne? Fastaghfiruni aghfir lakum, andaj kërkoni falje Allahut të madhruar që un tua fal juve këtë gjunahe. Kërkoni faljen nga un. Jemi pranë muajin e bekuar të Ramazanit, ku mundësia është shumë e madhe dhe shumë e lehtë që ne t'i kthehemi Allahut. Vëlla dhe motër e nderuar, në qoftë se nuk i kërkon falje Allahut në këtë muaj, kur do t'i kthehesh Allahut të madhruar për gjunahet e tua? Në qoftë se nuk gjen kohë për Allahun, për Zotin tënd, për krijuesin tënd, për furnizuesin tënd, për shëruesin tënd, për atë i cili zgjidh çdo problem në jetën tënde, në qoftë se nuk zgjidh kohë që t'i kthehesh Allahut në muajin e Ramazanit, kur mendon se do të kesh mundësi që t'i kthehesh Allahut te bareke ve teala? Andaj thot njëri prej dietarëve, Ibnul Qayyim rahimahullah, Allahu e mëshiroft, thot se nevoja e robit, pra nevoja dhe kërkesa e shpirtit njeriu për pendim tek Allahu subhanahu wa taala zgjat po aq sa zgjat jeta e tij. Pse? Sepse deri në momentin e fundit që jeton njeriu në jetën e kësaj dhunjoje, ekziston mundësia që ai vazhdimisht i bëj gjuna Allahut. Kësisoj ai ka nevojë edhe për t'i bërë
istigfar Allahut, për t'i kërkuar falje Allahut dhe për t'u kthyer tek Allahu te bareke ve taala. Allahu i madhruar, vëllezër të nderuar, na ka urdhëruar neve që t'i kërkojmë falje atij jo për shkak se Allahu përfiton diçka nga pendimi jon, po ne jemi ata të cilët nëpërmjet pendimit do të lehtësohet zemra jon, do të shkarkohemi nga gjunahet dhe do të shkarkohemi nga mëkatet që ja kemi bërë Allahu te bareke ve taala, sepse vallahi çdo mërzi dhe çdo breng dhe çdo problem dhe çdo fatkeqësi dhe çdo sprovë që njeriu e përjeton në jetën e kësaj dunjoje nuk është për asgjë përveç se për shkak të mëkateve që ai bën raport me Zotin e tij. E Allahu na e kalon derën e pendimit qel, duke na thonë watubu ila Allahi jami'an, o ju njerëz, pendohuni tek Allahu që të gjithë ju, o ju besimtar, la'allakum tuflihun, sepse në këtë formë ju do të arrini shpëtimin. Madje të nderuar vëllezër dhe motra, është interesante fakti se ky ajet kuranor, pra i cili gjendet në surën Nur, ju pa zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përderisa ai ishte në Medinë. Dhe kësisoj kjo surja, pra surja Nur, është sure e cila njihet si sure medinase. Allahu i madhruar është një urtësie që duhet ta nxjerrim nga ky ajet dhe nga kjo që e përmendëm. Në këtë rast ju drejtohet njerëzve jo të cilët nuk ishin musliman, ju drejtohet njerëzve më të zgjedhur sipërfaqen e tokës pas pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, sahabëve, shokëve të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ata ishin njerëz me iman, ishin njerëz të cilët e ndihmuan pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam, ishin njerëz të cilët sakrifikonin çdo gjë nga jeta e tyre vetëm që kjo fe të triumfoj dhe fjala la ilaha illallah të jetë më e ngritur. Megjithatë, Allahu i madhruar ju drejtohet këtyre njerëzve duke thonë: "O ju njerëz, pendohuni tek Allahu, o ju besimtar që t'jeni të shpëtuar." Përfund dua të përmend vetëm një hadith pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili hadith gjendet në dy koleksionet më të sakta të haditheve të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, ku thot i dërguari i Allahut: "Ya ayyuhan nas, o ju njerëz, tubu ila Allah." Pendohuni tek Allahu, fa inni etubu fil jomi i lehi mi e të mërra, për shkak se unë pendohem tek Allahu në gjdo dit dhe për gjdo dit duke i bërë istikfar Allahut më shumë se sa 100 herë. Në qofë se ai, si pengamber i Allahut, të cilit ishin falë gjunahet e kaluar dhe atot më pasme, kishte nevoj që ti kërkon të Allahut falje 100 herë në dit, kush jam unë edhe ti vla i dashur dhe motër e ndëruar që ta neglizhojmë pendimin dhe të mos i kthehemi Allahu të madhruar. E lusë Allahu në madhruar që Allahu këtë muaj të bëjmë muaj të këthimit ton të kë Allahu i madhruar. E lusë Allahu në madhruar që të jamunësoj gjuhëve tona dhe zemrave tona që ti kërkojnë fali Allahut dhe të pendohen sinqerisht të kaj për mëkatet e bëra. Ju falemderit për ndëgjimin, Allahu ju shpërbleft. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم مرسر ده تكرن وزيد برتي موايبة تفيتي تيه برنه مشير الله كدرانه حبور نشبيت الله